Iku, moj motër u lezëri. O motër u lezëri, se s'jemi vlezër bashk. U lezëri, se s'jemi. Mos më thoj vla, mo, unë jam zotri. Qishte kjo e të ngritu? Si e the të parën? Moj motër u lezëri, të thash, se s'jemi vla. Mua më the moj motër. Po pse kujt i them? Po ti pse më thua vla, mo? Moj motër më the mua? Po mua, e bën atë po. Ore, palaco cirku. Unë jam njeri besër. Motra, jeni ju që e shifti sumë në Omonia. Hajde! Je i bastard 100 mil lekë, Laro Pazari. Qen? O Laro Pazari. Publicitet. O Laro Pazari.